nuk është quaj një ruma, ndërsa u ka vdek, dosur me zola, mortaja, me traleza, sniper, dhe të thëtë ka qenë grup, që janë ratizë dhe pa ditë ka qenë jetë merë në komunë drenazit. Ju hero, por është një kriminel, ka qenë data 10 shtatore vitit 2007, ka qenë një ditë shumë e nxehtë, në thatësi shumë e madhe, atë kumë kujtuen detajet, është dhënë informata për një grabitje me armë në rrugën zejtare në Drenas. Kemi intervenuar si polici gjithë ata që kanë qenë detyrë të marrë parasysh specifikën e rastit të rrezikshmërinë. Në grabitje sipër është plagosur pronari argjentarist, i cili është plagosur me armë automatike metralez, në kom dhe asë njëherë nuk është quaj njëri ma, dhe jeso ka vdek, janë vjetë, dikun janë grabit, dikun rrëth 63.000 euro ore, aso kohë që kanë qenë disa kilogram duke marrë parasysh çmimin që ka pasë në të kohë. Pastaj njëti ka shtenë me armë ndajtim gjithë zyrtarë policorë, mirë po dhe qytetarëve nësi ka dalë dikush për para, policë janë detyru me morë dhe veturat civile, me uvun djekje, në ka gju gjithë me një metralez, një qenësht që njëtë në popullë. Kina mujtë me vrat ditë pas një problem, kemi qenë trajnun, kemi qenë përgaditun, kemi qenë me autorizime, kemi qenë në kuadër të autorizime dhe detyreve tona, mirë po ma të i prese cili ka dasht me kursy duke marë parasysh moshën e ti mjërë që me kopë. Gjatë ati intervenimi janë plagos rranë dy zyrtarë policorë, njeri ka qenë aso kohë shefi ime është plagos në kokë, tjetër është plagos sa po të ka dalë prej vetores, ka nëzohë plumbi në asfalt dhe në komë. Jemi vun djekje, unë personalisht jam vun djekje, dhe në Qicavica e ka qenë me një vetur të tipit gëllë dësh, në Qicavica diku në fshatin, që tashti nuk më kujtuat mija i fshat ofer Qirezit, një fshat kajtë në ndalje Qicavicës, Krasmirës fshati, Krasmirës, është rotullu me vetur dhe ka rritur të ikë, në jemi vun djekje dhe pak, mirë po ishte urdhër që mos më ndjekë në marë, sepse në nuk imi qenë të trajnun, të ndiqim në përmal juni për asnjësia speciale aso kohë. Pastaj sepse u dyshu për na i prit? Jo, mirë pa ai ka qenë person me rrezikshmëri të lartë, kanë qenë grup dhe ai nuk i kurse ke polista si herë. Sa persona kanë qenë? Nuk e di sakt sa kanë qenë, mirë pa ka qenë rasti ku janë arratis prej burgut të Dobravës. Dhe në ikja si për pastaj kanë dalë në fshatin Brëznjek në njësi tjetër policore, vështërisë asistencë, i ka plagosë dhe dy zyrtarë atje, do të qëllimi tjetër ka qenë vetëm të grabesë dhe të vrasë qytetarë, biznese, policë, kur të që i delë për para. Në total kanë qenë 4 policë të plagosur në detyrë edhe prerani argjendarisë. Shumë sakt, data 10 shtatorë vitit 2007, për këtë vej për pastaj me sadin është denuar 25 burgime efekt, në vite burgime efektiv, përshkak se ka shtën në dejtim të zyrtore policur, ka shtën me mjetë të përshtachën përse shka kruar vdekje dhe ka praqit të rëzik për qindra qytetarë tjerë, krejt me qëllim të grabis dhe të mbaj sendin e grabitur me vepër penale. Kur po thoni se është dënu 25 vite burgim efektiv për Fatona Irizin e këni fjallin, a e këni pasur informaten atë ditë që Fatona Irizi është në grabitje apo grupi ti? Ne kemi pas informaten së tash po flasë, sepse kanë kalu shumë vite për këti rastë, nuk kam nëjë përgjësine se flasë, sepse të kjo rastë ka qenë medial, ka qenë publik. Ne kemi pas informaten që janë arratis nga burgu një grupë, nga burgu Dobravës, dhe ata persona kanë qenë termatosur me zola, mortoja, me traleza, sniper, dhe të thëtë ka qenë grupë që janë arratis dhe kanë paraqitë rrezikshëm shumë të lartë për se cilin, dhe thëtë se cili ka qenë në angth që ku do t'i takoj. Dhe sa të gjithë ishin të angazhuar më tepër në detyrë se sa ditëve tjera të rëndëmta, është marrë informata që është të tregova edhe ditë ka qenë jetë merë në komunë Drenasit, sepse janë aksidentu vetura duke ikë, duke fshehë për ti, janë lëndu njerë, të mbi gjitha janë plagosur 5 persona përfshirë pronarin e argjentarisit cilin në prurën e ti është munduar të mbrojmë prurën cilin për cilin ka qenë duke punu për të. Po, inderum krejt në fund dhe ishtë amë të pyte një diska rrët një deklaratës tënde që Fatona Irizi nuk duhet me u konsideru hero. Jeni përballën me komentet shumë ta prej qytetarve, jur nuk është hera parë që përballën e dëmë tonë me komente ose që debatën e... Ju edhe jeni kanos për deklaratës që i këni thonë për Fatonin. Pse keni deklaru që nuk mund të konsiderot hero? Cilë është menimi ju? Është fyrja ma madhe që bëhet qindra mija herojve, dëshmorve, viktima luftës nëse barazën veprën e Fatona Irizi me ata që janë vranë pragun në shtëpisë të tyre. Jo hero, por është një kriminel
gjakftot, vrasë serik, edhe rasti që ka vrarë atje zyrtarin policor në Serbi, nuk e bën heroj sepse ai është pavarësisht çfarë nacionaliteti është. Ai është vrarë duke kryer detyrën e tij dhe arsyeja pse ka vrarë ata nuk është se ka vrarë se është serb, por ka vrarë se zyrtar policor, njëjë do të kishte vepruar edhe me zyrtar policor në Kosovë po të kishte ndalë përpara. Sepse ai paralajmëroi tha kur do të çëm del përpara me kopa, do të karbonizoj, çka vjen se do të vrarë, do të djeg. Ja ai kishte fjalën për policinë e Kosovës. Do thotë ai me zyrtar policor nuk i ka pa mbostë nacionalitet mirë, po i ka pa vetëm si armes që nuk e lojnë me bon shkado, prandaj edhe vrasja ti nuk e bën as pak hero, për kundrazi në ka dëmtu edhe si popullës, si shtetë gjitha, ne vetë kemi qenë viktim dhe ne nuk duhet alujmë rullën e agresurit ku do që ndodhme.